kam lënë familjen, kam lënë punën, për marrë me shërbim vendit. Ky shërbim do të zgjaste vetëm për 29 muaj. Armen Meja nga kjo e marrë nuk do tjetë më ministër i mbrojtjes. Kjo pasi për arsye familjare si që ka njëftuar vet aj, kërkoj që të liruan nga detyra nga kryeministri vendit. Me pajtueshmëri të plot e me falenderim për kontributin e dhënë, kur të liroj nga detyra ushtarakun e ardhur nga Norvegjia. Në takimin lam të merës pjesëmarrës ishte dhe zëvendësuesi i tij në ministri, deri dje këshilltari Mehajt e Jup Maqedonci. Ish pjesëtari të secilit formacion ushtarak që ka pasur Kosova, Deçanasi ja dorëzoi detyrën i bindur se do ta ngrit nivelin e forcës. Duke u bazuar vetëm në njoftimet zyrtare të aktorëve të përfshirë, del që arsyeja dorëheqjes së tij është vetëm ajo familjare. Mirë po dikush që ka shërbyer në FSK për shumë vite, beson se prapa kësaj dorëheqje qëndrojnë edhe disa arsye tjera. Mos pajtimi mes ministrit dhe kabinetit të tij, sigurisht ai grupi tjetër mbrana kabinetit ministrit ka triumfu te kryeministri Kurti dhe ka ardhur te dorëheqja tina. Si do që të shkojnë gjërat tani e tutje në postet udhëheqëse, koloneli në pension i forcës beson se kjo nuk do të ndikojë te kushtarët. Kjo do të ndikoj në zhvillimin e FSK-s. FSK-ja ka rrugtimin e vet, komandohet nga gjenerali Ashari. FSK-ja ka rrugtimin e saj në partneritet të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ky do të kalohet në tranzicion i ministrave i thjeshtë. Dorëheqja Mehajt është e dyta nga kabineti qeveritar pas asaj të Rifat Latifajt, të dy këta kanë lënë jetën e mërgjen për të shërbyer në Kosovë.